Ish balerina s'le gjepa thënë për Albinakon, kur ishte i lidhur me Claudia Pepën më nga cmoj. Ajo është pa dyshim një nga konkurentet e një spektakli që do të mbahet me në gjatë, sidomos për zhumën e madhe që ka shkaktuar si në emision me zënkat me opinionistët, ashtu edhe për dekleratat e forta që ka bërë në emisionet të ndryshme. Marinella Hysa pas ka mbajtur brenda vetes shumë sekretet më dha, eftuar së fundmi në një emision. Ajo zbuloi një detaj tepër të, të rëndësishëm në të kaluarën e saj, atë të ngacmimit dhe bullizmit në media. Si pasaj në moshën 24 vjeç tregoi se Albinako e ka ngacmuar për një kohë të gjatë, madje edhe kur ishte i martuar asaj kohë me Claudia Pepan, një balerin shumë e suksesshme edhe në Itali. Ke dal në një live Marinela dhe ke folur për Albinakon që të ka bullizuar dhe të ka ngacmuar. Në moshën 24 vjeç, un kam qenë në kulmin tim në Elbasan ku kam pasur një studio dance. I kam patur mbi 500 klientë aty në muaj dhe Albinako më propozoi që unë të bëhesha pjesë e Dance with Me. Dhe viti par ishte mirë. Okej. Okay. Okej, okay, merrja pagën. Pastaj pas një viti nuk po merrja as pagë më aty. As nuk po më fusten më kontrat, por më mashtronte me pak fjalë, me mashtrimet e Albinakos dhe ato që dua të them për Albinakon që është shumë e vërtet është se më ngacmonte pa fund dhe më bulizon të shumë dhe unë duat i them, ja ku jam tani. Më thoshte, duat fejojsh me mua, pa unë darë nga Klaudia Pepa koma, e kishte akoma atë dhe unë i ka pastaj.